Ka drejt, është ai cili është besimtar dhe punon punë mirë
şurası bu kod. Hadi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an. Kul hel nebiyukum bil akhsarin amala. Adoni që të regoj, për disa njerë që e pat humbrit. Elle ridalla sa i mun fil hajati dunja. Jera ata cilët, në këtë dunjo s'kanë kur gjë heqë. Asë një mund hajri nuk e kanë. Wa hum jahsebune, e me hum jahsebune suna, a me njërë se kanë me hinë gjendet. Shpresur që kanë me hinë gjendet, ha, punë nuk e kanë. Kërkohen punë që i ka një pa Allah, për pegamiri së Allah, alihi wa sallam. Për të shpresë e të dojë. Ata cilët kanë punë, besimit i mojë, shpresur me drejtë. Ata cilët nuk kanë, ata shpresur, po, janë të rëmashtruar vetën e tërë. Ata që kanë drejt me shpresua, me hojë të mërë se kanë me hinë gjennet, jenë ata që kanë përmejnë Allah të shumë Kur'an. Thëtë Allah më beshirin ledhina amenu, ne të gëzohën, ne të mojnë një mërë, ne të kemë shpres, vetëm ata të cilët kanë besu. Tjerë të jo. E qka është besimi, imoni, që është? Tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po kon pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam të nejt me shokët e vetë. Një ditë, kur ka orë me leku që prajim, por ka orë përhamin e një njëri, një shokët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili që e dihje të këllë, ka orë të pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam dhe ka dhalo Muhammed, akbirni alel iman, kam thëmë që ka është besimi. Ja sërë të ka ditë që bëjtë që është besimi, po, dhe njerë e bëhet pyetje, njerë i ditur edhe pse ti për vete e di përgjigje. Po të mi atë ku përgjigje tjerë me që nuk e di. Dhe njerë, lejohet s'ka problem, ato është mirë. Me nëse mes në njërë është në dikush që ka dituri me pyetë për pyetjen për përgjigje që e din. Por, ka mundësi tjerë nuk e din. E kur e mërë përgjigje për atina, e mësën edhe tjerë që ka të rëthdeje. E ka orë Gjibrili ka thonë Muhammed, ka të bërë një alet iman, ka të që është imoni. Cili është besimi që nëse plëtsohet atëre njeri ka drejt me shpresua, se ka me hinë gjenet. Ta për nga bërë atë esë në të sëram, imon është me besua Allah, subhanu wa ta'ala. E me besua për nga iket, me besua për nga nëftë Allah, e me besu hidra që ka që Allah, me besu se kam në do ditë e kiametit, në gjallë dhe rakim në muhtuja vetë, njërë, edhe me besu se gjithë që ka shëndurë, ndodhë me caktimin e Allah subhanu wa ta'ala. Kjo është besimi, kjo është imani. Por një qështë kjo është e rëndësishme me kuptua gjithë se cili besimtarë, se na jemi rëndë të Allah subhanu wa ta'ala. Dhe rëndë, është ai që s'ka drejta vetë, por përnëm që shëndot ai e robin cilit është. Kështu është regula e robit. Rob, është dikush që ka zonë, dikush që ka kufizue. Edhe je vetëm drejta shka je paj që ka zonë. Kjo është robit, i dynjos. Pak na jene rob të Allah. E kër jene rob të Allah, subhanu talë, atërë na nuk jene drejta. Vi që Allah që ka zonë drejta që dhe kjene, tjera jo. Qysh me besuë, nëse në të lirë vetë me besu që atër na, po është e ka thonë Allah, se ne në rotë të tina. Edhe me punuën që ka thonë Allah, e mu larguën që ka thonë Allah, me fuën që ka thonë Allah. Gjitha, ne jemi rotë të Allah, subhanu ta'ala dhe jesmi, si pasë kurdave e ndalesave, që ne jemi paj e rotë cilë tjena na. Edhe besimin e Allah, subhanu ta'ala, është që ka thonë Allah për vetën e ti në Kur'an edhe pejgamberi alaihi salatu wasallam hadith. Që ashtu du të me besu Allah, që ka thonë ai vetë në Kur'an për vetën e vetë. Edhe që ka thonë pejgamberi juhur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për Allah. Edhe në la e kërë në të besu që është duhet në me besuë, por që ka përshru Allah në Kur'an e pejgamberi alaihi salatu wasallam hadith. Edhe libra të pejgamber, edhe ditën e kiametit, edhe caktimin Allah subhanu ta'ala me besuë, kush i besëm që to, që i besëm të gjeshë pushtet imanit, që është ka në Kur'an në hadith, atëre ki ka drejt me shpresue, se ka me hinë gjennet. Dhe kjo ishte pjesa e vrenshme. Imani është pjesë e vrenshme. Se besimi në Allah
është e jashtë në zemrën tonë, nuk është e jashtë që e dim na beson e s'beson. Dhe gjithse që njeri e dim për vetën e vetë, a është besimtar ajo. Ama tjertë na nuk e dim për kërkëm se a është besimtar ajo, na gjyrëm që shumë. Nëse e përra që të letën e vetë besimtar, na gjyrëm që nuk besimtar. Nëse i ka vetët e jo besimtar, na gjyrëm që nuk është besimtar. Ama e përteta se besim është i mrenë shumë. Nuk e dim kërkush se ti a beson e nuk beson, veç teje e dhe Allahot. Kurse Allah subhanahu wa ta'ala thot Kur'an, beli në insan në ala nefsi i besira, njeri u vetën e vetën i fmirë, ole u në tonë ma dhira, edhe nëse të njerë më njohet me rejtë vetën. Beli në insan në ala nefsi i besira, Allah të njeri e njerë vetën e vetë mirë, gjithse cili une di vetën të jemi të mamë, edhe gjithse cili për njerë e njerë vetën e vetë, se a ka besirë, a ka dyftërësi, në vetër e vetë, a ka me një malësi, a ka një fa, një retin për vetër e vetë. Kurse ta Allah suha më tani në vlerë vetëm se besimi të e. Ole u rëtonë ma atira, e njeri për njerë, mënuat me i gjithë arsye vetës edhe pse e din që s'ka arsye. Kur i punon haramën, mënuat me arsëtu vetën, edhe se s'ka, e kujtjen të njerë obligimet, mënuat me arsëtu vetën edhe pse, nuk i ka ato drejtë ashtë nuk i ka atër shëti. Ashtë gjithë se cili premjeve e din vetën e vetë se a ka imonin, besimin, të mamë që shdukët ajo. Dhe kjo është qështja mërëshme me steve dhe Allah subhanu tale. Qështja e dykër, qështja e dukshme. Tëtë Allah subhanu tale e vahemi në salihat. Se besimi është i lidhën me vetëra, me punë. Besimi, imonin, të mellit, bazën e këtë zemë. Ama rezultatet i ka në punë. Nëse njeri në ka besimin, zemrën të amon me besim, kja zemrën e vetë ka me qumë në punë. Ose nëse ka zemrën e prishën, ka me qumë në punë prishën, atë qia. Thëtë për jamele ane i sratë o zemrën hadin, në trupin e njeri atë është një cokë mishë. Nëse aja është e mirë, është i mirë këtë trupin. Nëse aja është e keqë, është i keqë i trupin. Edhe o jenë kalë, aja është zemrë a njerit. Njeri u të medin e qështjeve ka në zemrë. Nëse në zemrë ki imon, besim, ka me nëzirë zemrë a këtë besim e gjurë. Ska mërësi në mojtë mrejnë a parë shprejnë. Ose nëse ka të keqen në zemrën e vetë, ka me nëzirë me gjurë. Në kurët me vetër, aja në mërësin e ti. Gjithësësi se ka me nëzirë me gjurën e vetë, ka me vërtetu me sytë e me veshtë e vetë, e ka me vërtetu me gjendyrë me durët e me kam të vetë. Për të atë të cilët e kanë në rëndësirë e të vetë mirë, e kanë edhe fjallë të mira. Kur folim, folim drejtë, atë që është e vërtet, e largohen për asana që është të ndalim e haram. Kur shikohen, e qënë synin halal, e mëron për haramën, për shkak se më rëndësia qënë me punu kështu. Edhe veç në rrugë për haramën, për shkak se më rëndësia qënë me rrugë, edhe dur të vetë edhe në qënë haram, për shkak se e zemë, e qënë me punu kështu. Edhe kom të vetën nuk i qënë haram për shkak të brendësijës të imonit që e kom zemër. Nëse në mrejna ka zemër në prishur, në aspekt e besimit e kemi, jo në aspekt e skutër e se të dy qështë të dalojnë me zvete. Atër e zemër a qënë me fërkeq. E qënë me fërkeq për Allah, me fërkeq për Kur'ani, me fërkeq për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me fërkeq për musliman. Ajë që fërë kështu, kjo të regon se të fjallë nuk dalin për gjumë, fjallë të mirë në kanë në zemër, edhe vebërët, edhe punët, edhe ecja, edhe gjithë shka shikimi e ndëgjimi, të mirë në kanë mrena. Ajë që në zemë fjallë të këshia për një sliomen, ajë për mrena, ako atë prishur. Ajë që në zemë fjallë të mira, janë shenë, është të rëmet, se e në rënsi e vete ka të mirë. Atërë të të allohë, subhanu të allohë, më mëshirë, me dhine haminu, por kësoj ata që më rënsi e të me ka të mirë. Besimin, vahamin në salihat, edhe jatë jashtë në ka të mirë, edhe vebët i ka të mira, fjartë i ka të mira, edhe punët i ka të mira, e me në më gjendratë, se kom ishtë një të në gjendete. Se gjendete nuk është që së mërinët, mërinët, ato e kanë mërinë njerësë. Sigur që e mëra, e kanë mëri. Edhe kanë me mëri, kanë me arrit njerës të tjerë. Kënë me koni punë që nuk bëha, që me thonë së mërët me i një gjenet, jo mërët. Atëve
gjithse cili besimtar duhet me pas synime të larta. Nëse e kam rritë të kush, pse ti s'mund të shkëmbri? Edhe ti ke mundësi më mbrisë vraj. Dhe kushtet për më mbri, Allah e ka më të leta. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Allah nuk e ndarkon, kërkon nga ti nëse sa ka mundësi. Cilat e nga kjesat që ka bo Allah për neve, që në mund me jenë në gjennet, jenë me pasrua anën e mrençme, besimin, e me pasrua anën jashtë me vetëme. Aqë që e rëgëllon anën e të anën e ti të mrençme, besimin, edhe rëgëllon anën e ti të jashtë me vetëra, atër e për to, thëtë Allah, ka përgëzim, se ka me ishtë njënë gjennet. Në gjennet, si ti njëri, e nusim Allah, subhanu të të në mësku me i, gajën e vetëme që e ka, pytjen e vetëme që e bon, frigjen e vetëme që e ka, është mos me zemri në shpituit. Njeri u, kur hinë gjennet, më në herë mene e shkën, a mos më nëzirën e petë, se ka kalua, ka lën njeri për ju, mas për ju dhe, na e një konë gjatë një ko, në barka të nërën e tonë, as në ka lënë, në ka njerë. Vim këtë dy njërë një ko, a dhe së lënë, këtu në heke në shpituit. Në që në varë, e rrimë një kohë në varë, a betë aty së në në nëzirë në apë aty. E këtë njëri në gjennet, pe praktikës që e kaqës se kanë njënë, vazhdimisht për ju, mas për ju dhe, thëtë mos më nëzirë në piktuit, a nëse nëzirë në piktuit, mos vetë është të rishkimi marë. E këtë i në aty, e para ku më përme si urua Allah subhanu ta'ala, ashtë i të regën aty me që s'ka më nëzirë për që të kësh ma ishë. Vëkhidë, alhamdulillahi, rabbil alemin, e njerëz e tërë nga tërë e pra, alhamdulillah, që së pëdash me më piktuit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të rekonë se në ditën e kiametit, kër hi njerëz e në gjendër, Allahu subhanu ta'ala i thirë, thëtë my është e për juve, se e keni regulluar në të njo, qështën e mërënshme, qështën e besimit, e keni regullu punët, i nebut për haonëve, e keni bëhë më mira që keni më Allah, atër e më ishte për juve, se për juve në gjenneti, e nuk dili për aty i të më kurë. Ademi a.s. ka pasinë në gjennet, por s'ka pas garanci se s'ka më nëzirë atë të më. Për të pëtëm ka shërëzu e blisin, i ka thonë Ademi të haje qërpem, se nëse a qërpem, nuk kime jetur gjithmonë këto. Kjo nga që Ademi a.s. me omër atë që më të haram, se mos me dalë për gjennetit më. Se aja është vend që Allah subhanu ta'ala ka përgatit, u indet lilmu të tëkim e ka përgatit për atat të cilët janë të devotshëm, atat të cilët janë besimtarë. Qështja e parë, kur hinë gjennet është siguria, se s'ka me vdekë po. Mëse e ka njerë e sigurien, i shkën me në të shatë jetër. Që e shkën me? Thëtë na kemi me lentë këtë gjithë vërë, për shka kena me hamurin e pijese. Se në ndy njësë e jetojnë, më nërëmë me përmu këmë ditë sa vjetë për me sigurua ushqi e rëzur, furnizimin. Edhe pëse e kemë caktumë me jetu në këtë njërë 68, 70, ajë 100 të këtë dikush. Gjatë të nërë vjetëve, më nërët, mas i tenë përzija e nao, po frikë se mos me kështërësot që është ekonomike. Po kur ti në gjennet, s'ka me vdik kur mo, kush i qënë ma më nëzdi, kush interesët për ushqime e ti edhe këta, e jam sigurua. Dhe të Allah subhanu të ala, më në shërit e dine amirë, përzoj që ata që kanë besuë, o amiru salihat, e kanë përnu më mira, enë në më gjennat, se kanë me hi në gjennet, khalidin e fiha, aty kanë me rejtë për gjithbor, edhe kanë përshqime, pejtë matë ndryshme me gjithë mohë që kanë të shërëm, zemë atyrme, më dhe në kërë fauzur adhin, e kjo është në fitit një matë, në rusim Allah subhanu të ala, që të nërëgodon besimit tërë e punët e tëna, në mërëmë për asë që është të nëzarume e që e vëndohet një atëmë në Allah subhanu të ala,